E pas këtij materiali, pranvetes e kam edhe mysafirën e parë për ditën e sotme, është Arieta Miftuari, skulptore, me cilën do flasim për projektet e saj si dhe çmimin, e cilën e ka fitus fund edhe jura se shtash po e quim artin edhe kulturën si ambasadorin më të mirë të vendit tonë. Ne urojmë mirësoardhje Arietës. Mirë se na erdhe këtu në studion e pasdites. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Arieta, tregona pak për projektin tënd, skulpturën Hynesha në Fran, me cilën ke marrë pjesë në ekspozitën në Paris. Çfarë ndjenjë është më pas një monument të kulturës tonë, trashëgimisë tonë në qendrën apo vatrën e kulturës siç është Parisi? Është një ndjenje papërshkrueshme, është një ndjenjë shumë e veçantë kur e ki parasysh që po prezenton me një vend si që është Parisi edhe dim që është kryeqendra e artit botëror, edhe ti ki mundësi me prezentu një skulptura tua përmes një artefakt Kosovës si që është Hynesha në Fran. Ka qenë një ndjenje jashtëzakonshme për mu dhe jo mundu mënyrën më të mirë të mundshme më bëhë këtë prezentim. Rrugëtimi ka fillu 3 vite më herët, kom rrugëtu nga Berlini, Kelni, për të vazhdua dhe për mbyllë për Parisin. Kretë kjo ideja e kësaj rrugëtimi ka qenë që ti bojmë njerëzit të buzëqeshim për mes artit, një herit edhe prezentimi i trashimi skulpturore për mes skulpturave dhe Hyneshës në Fran, edhe ka qenë lobimi Kosovës drejt UNESCO-s që na shpresojmë në të ardhmen që kemi me qenë pjesë e kësaj organizate shumë të rëndësishme për Kosovën. Tregona pak për vojën tonë, ose si shpret në këto vendet ndryshme, civilizime europiane, cilat ka herë kanë zhvillu me kulturën edhe këtë sferën e skulpturës, ndoshta kanë qenë komentet ato, cilat edhe ju e keni prit, ndoshta ka qenë diçka me cilin ju kanë ngel në brez ose jo? Në fakt, s'kom prit komente ka qëtë mira, më kanë fascinu, më kanë jep shumë motiv edhe vullnet që me vazhdu më tutje. Ka qenë një pritje madhështore, ka qenë taman ajo që theti ma herët më kanë pritë si një ambasadore të artit atje, edhe me shumë përkushtime kanë respektu punën edhe gjdo ide që ka qene imi atje. Jom shumë e lumë tërë që kom pas një mundësit e til edhe jom një jashtëzakonisht mirë me këtë nxarje. Po pësoj që këtë dozën e ndjenjes mirë që e keni fitu, e keni ndoa dhe me qmimin cilin e keni marrë s'fundi mu për këtë skulptur, mu për këtë angazhim të juin, apo na fol pak edhe për këtë qmimin cilin e keni atë fokusume dhe në tavullinë të unë? Kjo ka qenë Akademia Alternative Pegasi Albanian. Ka artista dhe poet shkrimtar prej gjithë botës. Gjdo vit e përzgjedhin artistin edhe poet të ndryshme për punën dhe kontributin që ka bënë jashtë vendit. Kësaj radhe, mu me datë e 21, më njërë zyrtare, më kanë prit në Muzeun Kombëtar Tiranës, ku mu kanë datë qmimi. Ka qenë një qmim motivus për mu, nuk e kam prit një diçka të tilë, jam një shumë e privilegjume që unë mbaj një qmim për të tilë si skulptore vitit për 2018-in. Rëndësishme kësaj është edhe viti i Skënderbeut Gjegjërt Karstrioti. Edhe po në këtë viti jam shpërblu me këtë qmim edhe jam shumë e lumëtur për këtë fakt. Që kom pas mundësi sa do pak të t'ju sjelli diçka dhe qytetarëve të mi një t'i bëj të ndjenë krenare për ato atë të cilën unë e kom prezentu në vendet tjera të botës. Një koincidencë kjo edhe një doa që sërike, ndoshta e mba një mend gjatë edhe qmimin, i cili lidhët edhe me një histori që nga fletë për shqiptuarët, po në këtë rase dhe puna juj e ka bo që me rinjohën dhe farfonë me këtë trashëgimin që e kemi prej atër. Foljëm pak për ekspozitën që është mbajt në Paris, thamë që është ka përfund ndu me doatë në 12, nëse nuk ka bëj. Të regona pak ma shumë detaje, soat dhe të ka zxate të rekspozita ose prezentimi juj, edhe cilat kanë qenë ato target juj, pikat ma të forta që një ndu me i të regu tek vendet e tjera për Kosovën tonë. Pika ma e rëndësishme që ka qenë, unë një mundu me të regu me pas një dritë gjelbërt për njerëzve që kanë qenë prezent, se ka pas edhe njerëz institucioneve të ndryshme, edhe ka qenë ideja që unë me pas një dritë gjelbër sa do pak një kontakt për lobimin e Kosovës drejt UNESCO-s. Atë ditë në ambasadet, në ambientit ambasadet Kosovës në Paris, po thuaj se në përgjësi ambienti ka qenë i veshën me ngjyrat të flamurit, po ashtu edhe shalat që kanë qenë prezent të se cilin njeri që ka ardhë ka qenë imbuluar me një shal me ngjyrat flamurit Kosovës. Edhe ka qenë një ide mirë, edhe ka qenë një deadline ose një dritë e gjelbër që unë kom kërku të ta, fillimisht. Unë e komendu që duna me pas diçka prej këtyne. Kjo më ka bo një farforme
Se qyre, edhe arti e ka atë anën e vetë që duesh me qenë menageri mirë për me prezentu punën tonë. Sidomos, sepse unë menoj, jo gjithmonë t'jepen mundësit, njëherë njëtë e ki shansen me tregu dikujt për veti, për vendin tonë. E në këtë rast, unë kur m'jepet mundësia, gjithmonë në rend pare qësë vendin temë, Kosovën, shtetin temë. Edhe kësaj radhe ka qenë ndjenja që unë e kom dashtë për mes skulpturave që ka qenë hyneshat në frënë, me prezentu edhe trashimin kulturore të Kosovës, artefaktin më të rëndësishëm që e kemi një, edhe kom dashtë me pas një lloj lobimi që na shumë shpejt duhet jem pjesë e UNESCO-s, sepse Kosova ka vlerat jashtëzakonshme, ka një përfaqësues startit shumë të mirë, edhe jo mundu që këtë pjesë me nda dhe me të tjerët, edhe njëkosisht me kërku një farë dritë të gjelbërt për në të ardhmen me pas mundësi me komuniku me të gjitha ata që kanë qenë aty. E përmendëm mirë studimin e mundësive, pasi jo çdo kush e ka shansën që të ketë një hapësirë tillë, që keni pas fatin edhe ju, edhe fatmirësisht keni arritur që në mënyrë denjë ta përfaqësoni vendin tonë dhe domethënë të pasqyrohet gjithë ajo puna juaj. Pasi që edhe arti është diçka relative, se njerëz ndoshta e konceptojnë ndryshe. Po çka pas kësaj ekspozite Arjeta, ku mund ta gjejmë Arjetën nëse kush të fokusohet më shumë puna Arjetës, se ndoshta prekni fusha ndryshme, ju vësh trashëgimin tonë ose këtë sferën sociale? Në fakt, tani unë nuk dua të le pa e përmend edhe faktin që krejt ky mision jemi ka qenë që t'i bëjmë njerëzit buzëqeshin për mes artit. Skulpturat në Paris janë shitur gjitha, dhe gjitha paret që janë ngrumbullu prej atyre kanë me shku për familje që ka nevoj. Unë jam shumë e lumtur që kam mundësin me bo diçka edhe t'i bëjmë buzëqesh njerëzit për mes artit. Kjo ka qenë ideja që kom nisun edhe kom pas 2018 ka qenë realizimi o andrës ti me ekspozita në Paris dhe t'i bëjmë njerëzit buzëqeshin me atë që kom pas mundësi. Në vitin tjetër, unë e kom përmbyllë këtë ciklin e hyneshave në për ambasada që kom pas. Dhe vitin tjetër, 2019, do jetë një vit i lobimit, do me thonë. Unë do shof mundësin për vendet që s'na ka njoftun si Kosovë, të bëjnë një farë lobimi për mesartit. Do me thonë, kjo është synimi jam, 2019, do shof mundësit. Tani ma kam ftesë nga Athina për një ekspozit atje. Kam ftesë dhe nga Tirana zyrtare që më kam ftu zyrtarisht jemë në tek muzeu kumëtar. Unë kam synim që 2019 atje të viti lobimit dhe të kam mundësi me bo diqka për Kosovën që meriton shumë. Duke mos u ndalur pa e përfshirë edhe këtë, unë jam me fokusu me të pjesa e trashëgimisë kulturore, pasi që unë ndërlidhem edhe puna për diqmerit që bëjë unë ka të bëjë me trashëgimin kulturore, dhe mendoj që Kosova ka vlera shumë të rëndësishme, ka një trashëgimit jashtëzakonshme, edhe një si artista në formën edhe mënyrën tonë duhet më mundu me plasu të këtë tjerët që se kanë pas mundësi ma heret me pas. Si që kanë dodhë me këtë rasin e Parisit, që atë ditë prezent kanë qenë shumë njerës që kanë dëgju për hyneshë në fronë, po s'kanë bo asë mundësi të apreken, ose me pasi si punë, ose si artefakt, ose si skulpturë. Edhe ishin shumë të lumëtur që une sola si skulpturë aty edhe kishin një ndjenë të veçantë, edhe unë isha mirë kur të tjere të ndishen për trashimin kulturore të venit tamë. Pa të shumë edhe e ke edhe për krajën e tribunës për qka do prek që ki edhe vjene promovon e tregon për rezultatet edhe sukseset që i ke bu. Një temë sensitive e përmanën dhe pak më hirët, targetin që e keni prej shqitjes të këtyre, të qëta atyre që e keni fitu në ekspozit. Qësh ka hecë kjo faza përgjithis e familjeva, po qësh përshkon kjo procesja, ka në ritmu përgjith familjet, ose ndoshta e një fazën filestare ndë në klasifikem ose? Jam në fazën filestare, por arsye të njerëzë që zdu me i bom unë i keqë, une jam mundona më konë mësë me i bom gjanat publike në këtë rast, sepse është një diqka shumë e dhimshme. Unë kisha dashë që të në Kosova mësë me pas nevoj për këtë rast, dhe më thonë, asë unë si artiste në këtë fazë mësë me pas nevoj me bo diqka të tilë, po ja fati mirë që unë kam mundësin me bo diqka të tilë, jëmë fazën filestare, unë nuk do i bëj publike familjet e cilave do t'i bëjt buzëqeshen, po në të ardhmen do mundona që sa do që tjetë, ata të dinë, do me thonë, mësë të ka nevoj për mediat për publike. Falim derit shumë prej tribunës që gjithmonë mirë pret, edhe gjithë suksesin ja dedikoj medjave dhe gazetareve dhe gazetarët Kosovës që kanë bo një pun të jashtë zakonshëm edhe kanë rukëtu me mu që sa vite. Kështu i falim deroj për zemërësisht edhe i këtyne gjithë juve është suksesi. Arjeta, nuk për diskutojmë këtë punë në suksesi se me gjazë edhe nuk dojmë ngoja dhe shpresojmë që do i gjeni familjet adekuate cilat me të vërtet ka nevoj për ndimën e juaj, është për të duar trokitur kjo
iniciativë. Ishin këta minutat e intervistës, nëse na kanë bërë diçka pa e përmend ose të mos u besim borx as atyre që janë duke na shiku. Jo, veç një falenderim të përgjithshme ambasadave që kanë rrugtu me mu, që më kanë prit te për mirë, ambasadës të Kosovës në Paris që kanë qenë shumë bashkëpunus, edhe thashë edhe maherët, edhe gjitha medjave që kanë bërë një punë të jashtëzakonshëm. Edhe në këtë rast, me që më duket e kom intervistën e fundit për këtë fund vit, nuk pion besi bërgjë, sepse asë njerë se kom përmend familjen të cilën kanë bërë te për shumë edhe pandimin e tyne nuk isha me mujtë kush. Faleminderit shumë që gjithmonë jeni këtu në krahët tëm dhe uroj që do të jeni edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë. I përshëndesim edhe njëherë jeta, faleminderit shumë edhe njëherë që ndave Kuprnjeve. Ndërkaq meç ne këto po shkëputemi për një hapësirë të shkurtër marketingu edhe rikthehemi më pas me rrjedhën e pasdites në tribunë.